Linda, că candrëshu, shumë. Unë Linda nuk muj pat komentu, sepse unë jo, nuk përdi me... Qysh mi shprejh këtë emocion? A jam e gëzume, a jam e lumtun, a jam e entuziasmume? E di që kiqa. Po, e di që kam qef shumë jo për diçka, po... Jo për diçka se ti prej se erë dhe këtu në studio të posh, sytë tu ma këthyn Lindën edhe energjia është e njëjta, e Linda është qajo e njëjta, për ndryshe je bo krejt tjetër njeri, unë përgëzoj shumë për këtë iniciativë dhe për këtë ndryshim që e ke bo për veten. Unë kam thonë edhe i thamë shikuzve tonë, 2020 është viti i transformimeve, nëse se cili për neve individualisht kena me ndryshu diçka, dikush fizikisht, dikush mentalisht, dikush shpirtnisht, dikush emocionalisht, dikush me familje, dikush... Ama jemi të obligum me ndryshu diçka, se është viti qase. Linë se dia adinti, unë po merëm ka pak më astrologi. Po, që shiot, kom për cilën. Ka buj pashen në storjen vete. Ndryshimi ytë është shumë i dukshëm, edhe unë e di që me siguri që një është ma lumëtën, a një është ma lumëtën kështo. Pa tjetër, guna e me, a e din që ishë mas pari kur po mendon që e ke hek një njëri për trupit, një gjys, linde, me gjithate nuk jom di kjesë edhe kur jom kone plot. Edhe ajo iniciativë do me thonë që e kom marrë ka ardhë këtë shumë rasisht, jo që kom dash tash mu do këmirë për televizion shumë thjesht veç për veti, se ata që më kanë dash edhe që më dojnë më kanë dash si me kilogram të ti, për si me tash ma pak, sepse onën e kom jo mundu me kriju një farritit njerëzve që nuk bojnë para gjykime, ndukje, po që i dojnë ata njerës shpirtnisht. Unë e kur e du një njëri shpirtnisht, nuk më intereson bashkë heqë që shdo këtë, bile shumë shpesh më thojnë, a e po qa kish vesha, po jo, nuk e sha, asë qa ka vesha, asë qa ka bon dryshema, se e sha për mrena. Edhe pat mirësisht që shumicën e njerëzve që ndojnë si linë, më ka ndashtë shpirtnisht, jo, ndashtë edhe ndukje. Energjin që e jepti, Linda është prej njerëzve troll në estrat, unë e punoj shumë gatë me të famshmit e Kosovës, po prej njerëzve troll që herën e parë kur e kam taku, e kam përqaf, thuti që e njo që 20 vjetë. Kjo e jep që atë afërsi ngrokëcije për vetën e vetë, dhe shumë knaci është me najtë me to privatë, se ti ju se keni në pasë, vetë unë e kam pasë, nuk kam që kam ju bo shikusë, nuk mundë një tonë me qenë afër Lindës si une. Lindë, knaci është me të vërtet me të pasë në studio, edhe sërisht këtë lindën e re në këtë... Me format të ri, shumë bukur. Knaqem që ke bo këtë ndryshim. Qëka do t'i thu këtyne njerëzve të cilët të në din të ashtë që ti ke pasë një intervenim, e ke bo një intervenim 20 minutë që cili ty të ka ndryshu jetën. Po, në fakt në fillim, krejt kanë qenë kundër pse po të regan. Kjo është një diçka që unë e kom pasë nevoj dikush më të regu mu. Po fatë keqësisht jo të gjithë e jepin një ndim për shëndetin, nështë ta një që për dukje nësa është për shëndetin, me gjitha telet jetë në ndërgjegjen e tyne, po fatë mirësisht kemi halo njerës të mirë dhe për këtë iniciativë që unë e kom marrë, kësha dashtë me falenderu Ronin dhe Kosovarën të pejës, kur nuk i kom pa, as kur nuk i njofë kush janë, halo nuk kemi taku fizikisht. Dhe me thonë gjithë shka ka qenë rasisht në telefon e kom pa një fotografi edhe kom shkrujt, me njerë mu kanë lajmru edhe në detaje se cilën që kanë bo e që më kanë shkrujt. Edhe unë me njerë masat i mesajë e kom thirë mjekun edhe kom caktu terminin, s'ko me ndu dy herë, arsyja ka qenë se seriosisht pa ta fillu kohën e fundit me undi keq me shëndet, jo puna e peshës. Së në dhe pse kom qenë e ronë, kom qenë shumë e letë në punë, në gjitha, dhe me thonë, nuk është pse kom shku ashto. Edhe në momentin që e kom shku, edhe kom kry intervenimin të nesër, mën shumica është që njësëm kanë shkrujt, edhe minjarë e kom qitë kush ka nevoj, hajde një se s'ko ka shumë fështirë, se para se monis për Turqi që është të madhe ma kanë bo shumica e kolegve. Sa që unë kur jom njësë, kom lypë halal e ju kom thonë këqërë ma një djali. Mos po bohët diqka, seriosisht e kom marrë shumë intervenim, të isha e mundëm edhe mos me uzgju. Mirë për dashti zote, fatë mirësisht kom kalu shumë mirë, dhe i këto dhe për qato 10 muj, dhe me thonë tash që mu kanë bo 10 muj, me i hik 57 kg prej vetë vetës edhe me undi, seriosisht si mi pas 20 vjetë, është një mrekulli. Edhe ato që e kanë njetë me shku, po menej, së do me thonë ta shku shkana, që a e banë, po nëse veç me ndojnë për me ndryshu vetë vetën, shpirtnisht,
hiç mos të hezitojnë edhe mos typin halal kërkon se si kur gjajo punë. Intervenimi ka qenë laparaskopi? Me laparaskop, po. Do me thonë nuk është me premje, që ka qenë për para 4-5 orë, është një operacion i thjesht 20 minut, ta shumë nësë po thonë që mundet mësë me pas postoperative probleme, po ato ma mirë ishdashtë më u konsultu me mjekun, po. Me cilin do, ku do që të vendosin, mirë po, jo operacion i rëndë. Unë mas 7 ditëve kom dalë me një herë në punë, bile vitin e kalunë, gjirimet e vitit 3, me një herë, dita e 8 ka qenë masi që jom këthy prej Turqis, edhe kom kënu live, nuk kom kënu playback, gjithë shka ka shku në regullë, edhe normal, kom vazhdu jetër mas 8 ditë. E puna ushqimit, se nështë ta ju intereson edhe shikuzve, tash e han, a kina i mënyrë dit, veçan? 15 dit e para, kanë qenë do me thonë me ato që am ka dhonë mjeku, mas 15 ditve krejt që ka hajmë na në sofër tonë, në që qesim po në blender, do me thonë për mësë me mundu, edhe në ditën e 30 kom vazhdu me hangër ushqimi normal, edhe do me thonë një mrujt, nuk kom pas dëshirë me pas probleme, se kam mjaft që e krynë këtë intervenim, po mas disa ditve kam problem se mundohen me hangër me zarë, por nuk është e thonën se ty nuk të hahët. One e kom hala qatë ndjenjën e ngopne, nuk, veç e di që nuk duhet me lonë lukëthin e zbrast, e jep diqka ko pas kohë. Po mundohet me hangër shëndetshëm, edhe pse kjo puna jonë e din krejt që nuk është punë e lehtë, seriosisht nuk i koshëm. Mundosh kur vjen momenti shkoblej i burekse. Po, se ty puna dhe si koha ta, ta imponon, mirë po, ta shihoj me byreka e me krejt, po në sasi sa e nxen, do me thonë nuk e teprojmë. Hajtë edhe njësë, i pas ka me që aty dikujna. Kumbre, mëse gjuj se gjuna. Edhe unë e kom pas problem me mbipeshën të njetën, po nuk kam pas bash në asesë. Ke gona, mëse po kam pas, seriosisht kom pas, po jam lujtë shumë. E kam ditë mi hup dheri ka 30 kg. Për një heri, kam hup. Problemi ka qenë që unë jam shumë gërman. Edhe qështë të në kohën të e rujt vetën, dhe më thënë, kur nuk e më ngjit, tamam. Gjynaj, të është të besoj, o, zot. Edhe pa të lëdhu një thanjet Pavarotit. Of, a i ka të di. Pavarotit ka thënë, kom e vdik edhe unt, edhe i trash. Po, dyjat. Kështë që... Për ndryshë u kom prej kuzhinjerve ma të mirë që njifet në Itali, kom përcjell një dokumentar shumë interesant, po dokumentarin e fundit, dhe me thonë që e ka bo për punë të ushqimit, masi u lidhë muhabeti të Pavarotti, e ka bo krejt ushqimin edhe e ka qitë në sofrë edhe vetë ka dalë. Dhe ata i kanë thonë qa u bo, a jo se kom bo për qeftemin, se u bo në djetë, jo për diçka, po o mundu me u largu prej. Edhe une kam adhuru edhe, e adhuroj edhe Pavarotti, më përgjithsi i adhuroj njerëzit e cilë marrë iniciativat me e ndryshu vetë vetën, si do që tjetë qfar dolloj iniciativa dhe qfar dolloj vepre që bëhet për vetë vetën është një akt dashurie ndaj vetë vetës, kështu që na duhen a mundësu mi dashtë vetën mas pari e mas një tjertë. Linda ti po vazhdan edhe me punë të tuat përdiqme, po të vizlojnë sytë o zotë Linda, s'po mëj më knashtë të pa, duke shumë bukur edhe po më pëlqem kjo energji e re në ty,